فإن الحمد لله رب العالمين رب العرش العظيم وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. نحمدك يا ربنا ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله تعالى واتقوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فيقول الله الملك الحق مالك يوم الدين في الكتاب الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. تندروار اترسبكتوار بسندريت تجيب أفعال دريما تونا يتقون فتن الله تمندروار Zoti të gjepet, të tokës, Zoti të gjithësisë. Ma dështi absolute i takon vetëm Allahu dhe Zoti të arshit të madh, i cili na krijoi nga asgjëja. Krijoi njeriu e parë nga palta dhe më pas i dha formën në të bukur. I bani shpirtin duke e dalluar nga krijesa të tjera. I dhuroi mendjen e cila largon çdo dyshim dhe e shpije atë në anë të mendjes në besimin dhe të vërtetën. Ja dha në shërbim të udhëzimit shqisa, si dhe ja sqaroi rrugën e drejt nga gjithë gënjeshtrat në jetën e tij. Dërgoi profet të shumë, si udhëzues, lajmëtar përgëzues dhe qortues për njerëzimin. Andaj të shohim se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, Zotit të vetëm dhe të pashok, si dhe të shohim se Muhamedi alayhiselam është rrugë dhe i dërguar i tij. O ju rrugë të Allahut, dijeni se fjala më e drejtë është vetëm Biblia e Allahut. Në udhëzimi më i mirë është vetëm udhëzimi Muhammedit alayhiselam. E vdekja më e ëmbël është dalja nga kaburi, në dëshminë e shahadetit se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, si dhe përpjekja jonë në rrugën e Allahut. Thot një imam i zot në fjalën e tij: o ju që keni besuar, keni frikë Allahun me një sinqeritet të vërtet dhe mos flisni plet poshtë duke qenë musliman besimtar. E në kapitullin Ali Imran, verseti 77, Zoti im e juaj. Në Kur'anin Krishtin thot: vërtet ata që e shesin premtimin dhe betimin dhënë Allahut për një vlerë të vogël, të tillë nuk do të kenë asnjë të mirë në botën e ahiretit. Allahu nuk do t'i flasë atyre, as nuk do t'i shikojë, as nuk do t'i pastrojë prej gjunaheve, e për ata do të kenë një dënim të tërëmishëm. Të shënuar në besimtarë. Imam Buhariu përcjell se shkaku i zbritjes së këtij ajeti kuranor ishte me njëri në tregë që punonte, i cili betoi padrejtësisht për mallin e tij, duke bërë be, sepse i ka dhënë shumë më të madhe mallin të tij, ka shihur mishteriu. Kështu, duke ja imponuar mishteriu që të blerë atë mallin, dhe Allahu zbriti këtë ajet kuranor që ta çordoi atë dhe gjithë tregtarët deri në botën e ahiretit, deri në botën e kiametit.
care cu urechea transmetoră, se ca de joartă de cuori în Allahul Muhammedin alaihi salam, că tă, pe tine ești peșta șterii mali dhe asisui të fitimi. Të ndërruar, mësliman. Hutbja kësa gjumane është dedikuar për trektar, trektin dhe tregut tonë. Andaj, kjo hutbe banë emëri, trektari dhe betimet e shpeshta të ti në trektin. Ka kjo që shojmë sot në treke tonë, një nga tukurit dhe shprejit më të përhapura në trektarët, është betimet e shpeshta ja shqip plejtis. Apo dhe në shpeshme dhe duke u bekuar, duke gënyër vetëm e vetëm të shesë malin. Kështu ata i gjenë duke bërë bejë për qdo me gjë. Betimin e kanë bërë pjesë të punës dhe të inventarit në punën e tyre. I këshilojnë dhe i qortojnë punëtorët se të bëjnë bejë për të shqip malin. Vetëm e vetëm të shesë i malin të rafët. Ata fare nuk e kuptojnë dhe nuk e dinë se bërja beje është nga senet më të urejtura të Allahu. Për këtë edhe urejtë dhe konsumatori vlerësi kur të provet nga trektari kër bërë beje. Në ajetin 224, të sure se në pekare, kriju si im dhe jua, në qëton duke në dhe, e mos e bëni për Allahu në betime të uaja, si pas komentatorve të Kurani. Kuptimi këti citati kuranor është që të mos shpeshtohen bejë për Allah. Qatë bisedave tona, po është me dhe qatë mirë se trekti i sonë. Ka se, të petohesh në Allah dhe të gënjish është nga të më katët më të në dha Allah i me uar. Profeti i Allah i kanë në nuk, i kanë daruar rëtësisht betimet në shqyblerje. Si dhe në format tja komunikimit të njërësve në bezbeti. A i mësor të trektarët të jenë të drejt dhe të sinqerë në shqiptleve, duke u mësuar se betimet e shpeshta janë shërë për trektarit, janë shërë për madhin dhe lakën fitimin nga madhin. Mëse imam ka sarim, Allahu qoftë i gnaqur me te në lidhje me betimet e shpeshta ka të, nuk është të drejt që trektarit të betohet në asë një rast, kjo për faktin se nëse ka gënyrë, atëherë ka rënë në betim të rrëshëm dhe është në fundosën në mëkat të madhë. Kurse, nëse është i sinqerë në atë që fletë, se madhë i ti vletë për atë që a i eshetë, atëherë a i ka bërë Allahu pek të betimit të ti. Vazhdojnë me thotë, kjo sjellje është ne për e shëntuar dhe ullë për njeriu, që në përmjet nëse Allahu të shesë dhe të blejë. Poeti dhe shkrimtar i madh francez, Victor Hugo ka thënë, njeriu i uritur e avan besimin e tij. Të dashur tregtar, të jemi të kujdesshëm gjatë shkrimtarëve tonë, të mos vetohemi në Allahun për mallrat që mishesim, të jemi vetëm të drejtë e të sinqertë në tregti, të bëjmë punën tonë e mos mërzitemi, se fitimi dhe bereqeti vjen nga lart, Allahu që na krijoi, ai dhe na furnizon me bereqetin. Mos kërkojmë faj për situatën tonë që jemi nisur. Nga se mësimet islame na mësojnë se për betimet e shumta largojmë bereqetin nga jeta jonë dhe mali jonë. Kërko vetëm të drejtën në mali jonë. Andaj, këto paralajmërime i dëruari të këtarë, që të drejtohen, janë pjesh për ty që ti të jesh i këtarë në këtë jetë. Por dhije se pasoja për në botën a i retit jënë edhe më të mdhaja nëse ti përbetohesh në Allahu për të shqitur apo për të blerë. Pekabeli Allahu nga tregon, se njëri nga tre grupet e njërzve që Allahu nuk do t'i shikor të varë e ditë në putimi, është edhe një ju i cili, e për Allahu si madhin e ti, nuk blejë gjithë vetër dhe nuk e u betuar në te, si dhe nuk shetë gjithë vetër nuk e u betuar në te. Andaj vëllari në ruar, po të këshiloj nga kjoj vetë, që të largosh fjallorin e betimit të shpesh në Allahu në shqipëtetje. Për të ryshe të të bësh nga ta njërësi që hanë besimin e tyre. Dhe për në fundë e lusim të madhë në sotë. Nuk e dhe një arabë, bena o sotin, të dhona bereqet në jirë dhe në mali tonë. O sotë forëso zemra tona dhe gjuhet tona që të flasin të të drejta dhe të të vërtetë. Jo kujësime tonë tri që të shonë të vërtetë. O Zotë i, të rona të mirë në këtë jetë dhe në botë në hireni.
dhe mbrona nga zjarë i gjenemi, vetëm ti të besojmë dhe vetëm prej teje ndihmë dhe strahim kërkojmë. Allahumma amin, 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 e la inna ahsana al-kalami wa adaba al-nidam, kalamullahi al-malik al-qadir al-aziz al-allam, kama qala Allahu tebaraka wa ta'ala.